Stohit dhe vërshimet masive janë rikthyer sërish në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Uragani Alberto ka përfshirë pjesën jugore të Floridas. Guvernatori Maryland, Larry Hogan, shpalli gjendjen e jashtëzakonshme mbrëmjen e së dielës. Një person është shpallur i humbur, ndërsa më shumë se 100 të tjerë u shpëtuan nga shërbimet e emergjencës. Qindra të tjerë janë evakuar, ndërsa përveç dëmeve materiale, raportohen për disa shtëpi të shembura. Rrugët janë kthyer në lumenj duke marrë me vete makinat e parkuara në qendrat të qytetit, ndërsa katet e para të pallateve u mbuluan nga uji. Shërbimet meteorologjike kanë paralajmëruar se stuhia Alberto do të godasë një pjesë të madhe të Floridës, Karolinës së Jugut dhe Alabamën, ndërsa nuk përjashton mundësitë e rrezikut për jetën. Sipas tyre, stuhia mund të krijojë një situatë jashtëzakonshme të rrezikshme dhe potencialisht katastrofike.